Luis Eli rikthehet në Big Brother VIP Albania 3 pasi Arber Hajdari bën deklaratën e fortë të jetë bukur për të. Ditën e djeshme, Luis Eli ka qenë një ndër personazhet i cili është komentuar gjatë puntatës së transmetuar në Top Channel. Sipas opinionistit Arber Hajdari, ai ka ditur të luajë dhe ka ditur të bëjë një lojë mjaft të bukur për të gjithë personat që kanë dashur ta ndjekin, jo vetëm nga ekrani, por edhe për banorët të shtëpisë. Ai që në fillim të sezonit të Big Brother VIP Albania 2 pa diskutim që theu rekord të shikueshmërie, por gjithashtu Luizi ishte i vetmi personazh që të gjithë banorët e shihnin si fitues, edhe pse nuk e pranonin.